Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Qytetarët e Shqipërisë dhe ata të Ballkanit Perëndimor do të mund të përfitojnë nga heqja e paketave roaming vitin e ardhshëm. Kryeministri Edi Rama në një konferencë përshtyp pas samitit të mbajtur në Tiranë me përfaqësues të Ballkanit Perëndimor dhe komisioneres së Bashkimit Evropian për zgjerimin, deklaroi se në marrëveshjen e re roaming do të përfshihen dhe qytetarët e vendeve të rajonit dhe që jetojnë në ato të Unionit. Sipas kryeministrit, edhe tregtia dhe lehtësimi i saj përmes një plani të detajuar lidhur me pikat kufitare, transformimi digjital dhe identiteti digjital i kanë paraprirë sistemit të identitetit digjital të Bashkimit Evropian. Në këtë mënyrë, nuk do të ketë më nevojë për kartë identiteti, pasaport, se identifikimi do të bëhet përmes celularit. Pritet që identiteti digjital do të vlejë dhe për aktivitetet e tjera si transaksione financiare dhe blerjet përmes telefonit, deklaroi kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Komisioneri e Bashkimit Evropian për zgjerimin Marta Kosta se mbështet rrugën e vendeve të Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian. Nga Tirana, komisioneria deklaroi se duan që Bashkimi Evropian të bëhet realitet i prekshëm për të gjitha vendet e rajonit. Sipas saj, të gjitha vendet i përkasin Bashkimit Evropian dhe duhet të bëhen shtete anëtare me të drejta të plota si shpërblimi merituar për parafrimin me legjislacionin dhe vlerat të BE-s. Komisioni Evropian dëshiron që plani i rritjes të jetë tërësisht i suksesshëm dhe së fundmi unë kam folur shpesh për nevojën për të zgjeruar vetë nocionin e zgjerimit, për të integruar të gjithë fqinjët tanë sa më shpejt që të jetë mundur në gjithnjë e më shumë fusha të ndryshme të politikave të BE-s, për shembull vendet duhet të bëjnë pjesë e tregut tonë të përbashkët, e tregut tonë të energjisë, e zinxhirëve pan-evropian të vlerës. Pra ne duam që Bashkimi Evropian të jetë tashmë që sot një realitet i prekshëm për qytetarët tuaj dhe ju folët pikërisht për këtë gjë, në mënyrë që të sjellë më shumë begati, siguri dhe stabilitet për mbar kontinentin evropian në këtë kohë kur ne kemi të tjerë të cilët do të donin që ne të mos ja dilnim ba. Në disa fusha pra kjo punë ka marrë formën e vet. Shqiptarët, malazezët, për shembull tashmë dhe maqedonësit përfitojnë nga kosto më të ulta për transaksionet falsepas. Samiti i Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit Perëndimor bëri bashkë dhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurti me Edi Ramën. Kryeministri i Shqipërisë u përgjigj me ironi pyetjeve të gazetarëve se si raportet me Albin Kurti, duke thënë se e kanë kthyer si telenovel. Një mundësi e mirë për të thelluar dialogun mes vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian, e komentoi kryeministri i Republikës Maqedonisë së Veriut, samitin e liderëve Rruga jon drejt BE-s të mbajtur në Tiranë. Kistra Mickovski vlerësoi se takimi përfaqëson një mundësi të shkëlqyer për të thelluar dialogun dhe për të përforcuar përpjekjet e përbashkëta të vendeve të Ballkanit Perëndimor në procesin e afrimit me Bashkimin Evropian. Vendi ynë mbetet i orientuar me vendosmëri drejt integrimit evropian dhe bashkëpunimit rajonal si shtylla kryesore të vizionit ton të përbashkët për një Ballkan Perëndimor të begat, shkruan kryeministri i Republikës Maqedonisë së Veriut, Kistra Mickovski. Kryeministri Edi Rama e komentoi si ndërhyrje në punën e pushtetit kërkesën e gjykatës speciale për shkarkimin e zëvendës kryeministres Belinda Balluku nga detyra si e pandehur me akuzën e shkeljes së barazisë në prokurimet publike. Në prani të komisioneres së Bashkimit Evropian për zgjerimin Marta Kos, kryeministri Edi Rama e vlerësoi rast unikal në historinë e Europës dhe në historinë e trupave speciale të drejtësisë që janë krijuar në proceset e integrimit, që një prokuror dhe një gjykatës të pezullojnë nga detyra një antar qeverie që zgjidhet nga kryeministri. Për kreun e qeverisë shqiptare, përgjigje për situatën e krijuar duhet të vijë nga gjykata kushtetuese. Për këtë çështje, komisioneri e Bashkimit Evropian për zgjerimin vlerësoi se nuk komenton çështje konkrete, ndërsa citoi se një sistem i pavargjysor është një nga arritjet më të mëdha të Shqipërisë në vitet e fundit. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.